Kinderu var, ve Shovi Respektu var, Rejtor i Shkollës Fillore Adem Jashari, Zotrin Halil Kalloshi. Të nderuar Masim Dhënës, të nderuar prit, të dashur Dhënës. Djej knatësin që sot jam mesin tuaj këtu në ditën e parë të vitit të ri shkollor 2018-2019, duke u dëshiruar shumë shëndet dhe suksese. Kuptohet që kjo ditë për çdo prit është emocionuese. Për arsimtarët, por edhe për vetë nxënësin. Unë kuptohet, dua t'i përsëris fjalët që i thash edhe pranim e ministrit, pasi që sot kishim deri tek shkolla fillore Imre Elezi, të tjetë edhe ministri i arsimit dhe shkencës, zotëri Arbër Ademi, ku përveç që prezentoja komunën, si kryetar komune, teksova që kam emocionet të gërshetuara për arsye se edhe unë jam prit i cili tre fëmijët e mi i kam fillorist. Kështu që ndjej kënaqësi që në këtë shkollë fillore ku kanë kaluar shumë nxënës, cilët tashmë janë të dëshmuar, të kualifikuar dhe mbi supe vajnë procese shumë të rëndësishme. Këtu nuk jam për mbajtur ligjerat apo fjalim se sa është rëndësishëm, sa është i rëndësishëm arsimi. Pasi që unë me këto 40 vitet e mia, mendoj që jam shumë i ri, flas para mësimdhënësve që po aq vite kanë stazh në këtë shkollë apo në shkollat fillore. Kështu që du ta shfrytëzoj rastin këtu drejtorin dhe gjithë mësimdhënës si tjerë, që u falimderojmë për kontributin me vite që kanë dhënë në ndërtimin dhe formimin e nxënësve, të cilët tash me shumë sukses sot po e dëshmojnë veten në profesionalizimet e tyre. Kështu që unë këtu kuptohet bashkarisht si prit sot, tash njëjtën kohë edhe kryetar